Partit Maqedonase vëmëro do pëmëne dhe lidhja social-demokrate e Maqedonis presin zidhja të shpejt të problemit me njësi të zjedore. Ma tje para shpërndarje së kuvëndit, Goran Ksugarevsi nga lidhja social-demokrate e Maqedonis, ta edhe pas dështimit të tentativës së parë grupi i punës për balancimin e numri të votuësve, do të vjoj për për te kalimin e këti problemi. Jam parakitur propozimet të ndryshme nga partit politike dhe po kërkohet që kjo qështje të mbyllet. Grupi i punës ka informuar gjë në takimin koordinativ në kuvend se tentativa e parë nuk ka dhenë rezultate, por unë presë që përpjekjet për, për zgjidhjën e kësaj qështje të vjojnë, tha Goran Sugareski nga Lidhja Social-Demokrate e Macedonis. Nga vëmërëja thonë se bëjt fjalë për një problem të vogël, zgjidhja e të cilit po zvaritët nga disa politikan për përfitimin e pikve politike. Partit politike në këtë periuth para zdjedhore e shfridzojnë këtë temë për të lënë për shtypje të mirë para votuesve, por shpresoj që të gjithë do të nëledhin fuqide për gjithësi që këtë qështje kretsishtë të vogël të tekalojmë dhe të mos lejojmë të një loset procesi zdjedhore, u shpre Ilia Dimovski nga dhëmërod dhe pëmëne. Përfajtësit e dy partive Macedonase kanë komentuar edhe zërat për mundësi në shtyrje së zjedjeve. Ilja Dimovski nga vëmëro dhe pëmëneja ta se pas paralemrimeve të lidje social-demokratit të Macedonis për zbatimin e dy gjusis në gjithë vëndin. Janë shfaqur dyshime se kjo parti për sëri po përgadi terenin për të gërkuar shtyrje në datës së zjedjeve. Por përfajtësit e lidje social-demokratit të Macedonis këmgullin se pa angazhojnë për zjedje korekte dhe demokratike më njëmd 10-10 orë